jeni shpallur kryeministri i qeverisë teknike. Mbi ç'baza ligjore dhe kushtetuese mund të vetëshpallet njeriu kryeministër? Se mund të dal dhe unë të them kam këtë qeverinë time jam kryeministri i Shqipërisë. Ti ke drejt që më bën këtë pyetje dhe mua që është e vërteta më bëhet qefi për t'ia shpjeguar edhe një herë popullit shqiptar. Unë për herë të parë jam shqiptar me qindra mijëra vjet. Për herë të dytë unë kam edhe një emër parti. Quhet Partia Shpresa Demokrate. Ka qenë ndonjëherë në zgjedhje në Shqipëri kjo parti? Jo, jo. Është bërë më 2001-shin me gjykatë. Po, normal është. Me të rregulla. Pra është regjistruar, po s'ka marrë pjesë në zgjedhje. S'ka marrë pjesë për arsye sepse unë e kam ditur që Shqipëria do rri 32 vjet. E kam ditur që më 90. Unë kam qenë 90. Po është firmosur për 32. Pra, qeveria teknike e kam krijuar unë s'pyes as Berishën, as Edi Ramën dhe as njeri, unë kam të drejtë dhe çdo shqiptar ka të drejtë nëse shqiptarët e duan një diçka, unë kam drejtë të ngre qeveri teknike. Po qeveria teknike është ngritur me qëllim për të rrëzuar këtë qeveri. Të për të rrëzuar Edi Ramën. Edi, Edi Ramën... Misioni është i qartë, po dhe Sali Berishën. Pilinçi nuk ka frikë sepse si e Sali Berishën, Edi Ramës, unë i heq për hunde, as pyes fare për ata, po duan le flasin çik për mua, le të hapin gojën.